Një jetë, ngelëm në kurbet, që dhimbje ka zemre e shkret. Një huaj, mes të huaj, e pas kanë shkruar të vuaj. Vetëm gëzime, hidërime, bëhe dyfish dhimbje ime. Dhimbjen që kam në gji, ka zënë vënd, aty do rri. Rime ndojnë netve të gjata, për disa vite të arta, shtoj duhane dhe rakin, veç ato heqin mërzin. Them të kthehem të jetoj, në vëndin që ndëroj, po, kam frik, se dhe atje, do më thonë, i huaje, ju do thoni, nostalgji, të ndjej tani. Prandaj, me ju po endaj që zemra vetëm mos të shaj. E kanë thënë të parët tanë që shqiptarët anë e mban do jetojnë të mërguar. Pse o Zot, kështu ke shkruar?